Habit studimi nga cili grup gjaku tërhiqen më shumë mushkonjat. Vera është e mrekullueshme dhe dita zgjat më shumë dhe netët e nxehta, teksa shkojmë për një kamping apo me miqtë. Mirëpo mushkonjat janë një ndër gjërat më të bezdisshme të ditëve të freskëta apo të ngrohta të verës. Mushkonjat sipas ekspertëve tërhiqen nga grupi i gjakut, 0, acidi laktik, që është djersa, temperatura më e lartë e trupit dhe faktorët gjenetikë luajnë rol në këtë. Tërhiqen nga disa lloje të baktereve të gjakut, nga konsumimi i alkoolit, shtatzania dhe ngjyrat e rrobave. Shmangni të kuqen, të zezën dhe të errëtën blu. Nuk mund të mënjanohet edhe gjenetika, megjithatë nëse shmangni birrën, vishni rroba të bardha dhe bëni një dush të ftohtë, mund të jeni në gjendje t'i largoni mushkonjat pa përdorur ilaç kundër insekteve. Prandaj duhet që të bëni gjithmonë kujdes dhe t'i shmangni ato sa më shumë.